Seanca gjyqësore ndaj 4 të pandehuarve për vrasjen e Renis Dobrës vitin e kaluar përpaksa nuk u kthye në tragjedi. Kristi Bushgjoka u ngrit në këmbë dhe i tha gjykatës fjalët me leje, por ende pa u kuptuar nëse kërkonte fjalën për të bërë kundërshtime apo për ndonjë kërkesë, shtangu gjykatën duke u kthyer të bashkëpandehurit Petrit Çakraj me grushta dhe shkelma, me të cilin ndodhej prapa kafazit të qelçt. Menjëherë pas tij, të pandehurin e sulmojnë edhe 2 vëllezërit e tjerë Bushgjoka, Aleksandri dhe Fatjoni, të arrestuar gjithashtu për krimin e një viti më parë. 5 punonjës të sigurisë të gjendur në befasi ndërhyn për t'i ndarë personat, por për disa minuta ishte tepër e vështirë dhe u desh ndërhyrja e forcave speciale të policisë së Burgjeve për të vënë rendin. 4-shja u zbrit në katin e nëndheshëm dhe u shoqëruan përmes korridoreve të nëndheshme drejt qelive në burgun 313, teksa korridoret dhe obori Spak dhe GKK-s mbushej me efektiv të policisë së shtetit. Incidenti i rënd ndodhi sapo Petrit Çakraj nisi të rrëfej ngjarjen ku sipas burimeve implikoi 3 vëllezërit nga Tropoja dhe shfaqsoi veten. Nga sulmi brenda kafazit prej xhami ku mbahen të paraburgosurit në gjykatën e posaçme gjatë seancave gjyqësore, Çakraj ka pësuar dëmtime fizike, por jo me rrezikshmëri, than burime, ndërsa goditjen më të rëndë ka në sy, ku është goditur disa herë me grushta dhe ndodhet nën kujdesin mjekësor në spitalin e Burgut. Fatjon Bushgjokaj është një prej personave kryesor në akuzë për eliminimin e 23 vjeçarit Renis Dobra. Ngjarja ndodhur mbrëmjen e vonë të 8 korrikut të vitit 2025 në Mat. I pyetur nga hetuesit, më i madhi prej 3 vëllezërve ka pranuar bashkëpunimin me viktimën në fushën e narkotikëve, madje edhe konfliktet që kishin pasur që sipas tij i kishin sqaruar, por ndryshe ka dëshmuar gjatë procesit hetimor Petrit Çakraj. Ai ka hedhur dyshime për implikim të 3 vëllezërve në vrasje, pasi i ka parë të futeshin në makinën që mendohet të jetë automjeti i 23 vjeçarit. Renis Dobra u mbyt me litar mbrëmjen e 8 korrikut të kaluar, pasi fillimisht u mor peng. Trupi i tij u gjet pas disa ditësh buz lumit të Shkopetit, ndërsa makina në ujë. Policia zbardhi vrasjen me pamje kamerash, të cilat i quan tek makinat me qira që grupi i mori për disa ditë me radhë për të kryer krimin, teksa aktualisht dosja ndaj tyre ndodhet në fazën e seancës paraprake, ku ende nuk është vendosur kalimi për gjykim ose jo, dhe seancat kryen me dyert të mbyllura.